Jemi rikthyer, vijojmë të jemi drejt për së drejti së bashku me Studio Live në Report Televizion, ndërsa në këtë moment do t'i referohemi mbarvajtjes së sezonit turistik në Shqipëri dhe si po shkon ai kryesisht në një zonë të caktuar, siç është Bregdeti i Durrësit. Kam kënaqësinë të kem në një komunikim të drejtë për drejtë në këtë moment nëpërmjet Skype-it zotin Eduard Xhepa, është kreu i operatorëve turistik në Durrës. Përshëndetje zoti Xhepa, faleminderit që jeni me ne. Fillimisht, si është mbarvajtja e sezonit turistik në Durrës deri më tani? Thuaj se jemi në pikun dhe kulmin e këtij sezoni, si po shkon ai në Durrës? Sezoni turistik në Durrës po shkon shumë mirë, ka një fluks turistësh të huaj dhe vendas, dhe të gjithë strukturat akomoduese të qytetit të Durrësit janë të plotësuar me një numër të konsiderueshëm turistësh dhe nga kyçja që ne kemi bërë në të gjithë zonën e Bregdetit të Durrësit ka një frekuentim goxha të mirë dhe shërbimi po shkon shumë mirë. Të gjithë strukturat turistike janë në standardin e nevojshëm dhe të duhur për të dhënë një shërbim sa më të kualifikuar. Lidhje me pritshmëritë që kishit sa i takon prenotimeve, rezervimeve për vijueshmërinë më tej gjatë pjesës së 10 ditëshit fundit korrikut, por edhe gushtit? Në këtë sezon ne kishim një pritshmëri goxha të mirë, e cila ka dalë sipas parashikimeve që ne kishim. Prenotimet janë goxha të mira, por janë spontane dhe javore ose ditore dhe nuk ka, domethënë, rezervime të grupeve të mëdha, të cilat bën afatgjatë për arsye të ndryshimit të shpeshtë të kushteve të protokollit të pandemisë. Por qyteti i Durrësit është sot në një kapacitet të kënaqshëm nga një numër turistësh nga gjithë bota. Ndërkohë, zoti Xhepa, është marrë një vendim nga ana Komiteti Teknik të Ekspertëve të Shëndetësisë për shtyrjen me një orë të muzikës live nëpër lokale, ndërkohë që vijon ora policore deri në orën 24. Si do të ndikojë, ndërkohë sepse sonte ka hyrë në fuqi, si do të ndikojë tek ju, tek bizneset që zhvillojnë këtë lloj aktiviteti turistik, për të mos harruar edhe faktin që kemi një protestë në fakt të disa pronarëve të bizneseve në Vlorë dhe në Shëngjin, pasi thonë se ndikon negativisht, pikërisht nga ky kufizim i orës 23. Tani të gjithë operatorët turistik dhe protesta ka të drejtë, sepse si më thonë sezoni turistik është shumë lidhur dhe me muzikën. Po këtu nga të gjithë takimet dhe diskutimet që ne kemi bërë me operatorët turistik, duhet të mirë kuptohet kjo lloj proteste, sepse ajo që është rëndësishme është diferencimi i llojeve të muzikës. Sepse kemi muzikë në sfond, kemi muzikë të bërë në një subjekt turistik të kufizuar dhe të izoluar, kemi dhe muzikën e hapur me volum të lartë, e cila kryesisht duhet bërë në periferi të qyteteve ose në zona që nuk janë të banuara. Prandaj shtyrja e këtij orari për muzikën deri në orën 11 është një gjë e mirë, por kufizimet është e mira që të mos jenë. Por kjo duhet shkoj paralelisht edhe me respektimin e llojeve dhe llojeve të ndryshme të muzikave, ku ajo që është më rëndësishme për ne si operator turistik është që asnjë strukturë turistike akomoduese nuk duhet të shqetësohet nga muzika me nivelet shumë të larta, sepse kryesisht qyteti i Durrësit ka një lloj klientele dhe një lloj turizmi elitar që familjar që kërkojnë qetësi, relaks dhe sigurisht nuk duhet absolutisht që të ndikohen qoftë pushuesit që vinë për qetësi, qoftë edhe banorët, të cilët nuk duhet të ndikohen nga muzika me nivele të larta. Ky lloj diferencimi është shumë i rëndësishëm, gjithashtu dhe orari policor është i rëndësishëm. Por ndarja e llojeve të muzikës dhe zbatimi i policisë me korrektes për llojet e muzikës që përdoret është shumë i rëndësishëm. Pra, duke që kështu siç ka vijuar deri më tani, dhe ju thoni mbarvajtja është e suksesshme, jemi në kushte normale? Në kushte normale jemi, por jashto,
përjashto rastet e subjekteve që kanë ambiente ku frekuentohet muzika live, duhet pa tjetër të respektohen të kushte, që të mos shqetësohen subjektet e tjera, të mos shqetësohen banorët, dhe më tonë të kryohen kushte të favorshme që aty ku do përdoret muzika me nivel të lartë ose me muzikën live, si që thonë, duhet tjetë pa shqetësuar pushtuesit e tjerë. E qartë, në lidhje me frekuentimin e plazheve të Durrësit nga ne turistëve të huaj, nga cili shtet i kemi më të shumtë, zoti Xhepa, këtë vit? Me thënë të drejtë nga gjithë bota, por ajo që po bie sy këtë vit është frekuentimi i shtetit Zviceran dhe Izraeli. Këto janë dy shtete që po bie në sy këtë vit. Kanë ardhur të organizuar me grupet posaçme, me agjensi, si është bërë promovimi i Shqipërisë tek ta? Çfarë thon ata? Këto vinë me agjensi kryesisht, me grupe të vogla, të organizuar nëpërmjet agjensive patjetër, sepse agjensia është gjithmonë një element që krijon paketën turistike, që i krijon gjithë sigurinë dhe tregon komplet bon guidën e Shqipërisë, patjetër nëpërmjet agjensive. Si po kryhet ndërkohë zbatimi i protokolleve të sigurisë anti-Covid nga ana e strukturave të hotelerisë dhe akomoduese në Durrës, zoti Xhepa? Është efekt të plot këtij protokolli? Strukturat e hotelerisë në Durrës kanë të gjithë masat e sigurisë për sa i përket pastërtisë, higjienës, dezinfektimit. Janë masat të cilat tashmë janë bërë rutinë në subjekte turistike. Po ashtu janë të pajisur të gjithë strukturat turistike të Durrësit me certifikatat e vaksinimit, prandaj Durrësi sot është një qytet shumë i pastër dhe i sigurt, ku të gjithë hotelet e Durrësit janë COVID free. E qartë. Mirë, zoti Xhepa, unë ju falenderoj shumë për këtë komunikim të drejtë për drejtë që patëm për të rishikuesit e Report Televizion. Shpresojmë që të jetë sa më i mbar edhe në VMC, sezoni turistik për ju. Faleminderit.